Esos son hidritos, no son torneos, de todo. Ni zo. Odo. Odo. Arnor. Arnor. Cuites beba. Pet bien beba. Exusha. Curfar bebes que shot. Mas he dicho. Y ya con hip me ni debe. Nga isha me deve, sot më isha kopisha shukun Tito, po i vuhë. Unë me një shtafet në dorë, e Jovanka, pak ma modhe, me një kastravec në dorë. Edhe sot më isha me deve të ngojt, me shku sa ma shumë që ngojsha. Ash ma lërgë, shkoj ke Tito, shkoj ke të më largu, më ban që me shku. Të mu afru. A pas na flejt na pak, a? Shku bomër, profesor, kështu ka. Tërani, kusha? Jo, më shfar tërani. Në cilin vitina? 1994. Ku me gjithë për tash... Life, rej. Ja, mërë 2012, e gore. Qu adhe me mu? Ta që si kofe, qu? Qu shkofe, mërë? Cëtë bëfez dhe. Këthash më se më ki hi në ujnat ka tonarë, për dhe mek hadhe të pim kafe, lidhe pa lidhe, kështë pa bojmë dishka. Kafe? Se të bëfez dhe. Këthash më se më ki hi në ujnat ka tonarë, për dhe mek hadhe të pim kafe, lidhe pa lidhe. Ja, nuk për më ikna. Së më ikna. A shko për maqë të. A dhe boli për ke flok tash. Shë që që për bjën diku është i rinë shkoll me qunë nairë? Po, a? Shau po, a s'ke hungrë po kësa da? O, e këti shtyj ma smoki. Ani, shtyj e sa të mundar, qërës. Uli dur qik? Qërës të qep. O, profesor, po që disa atë me prap njëm të prejt disa atë. A të vej, nuk të vej. A di shabon, vëtëm rreq aty në rënë edhe cek zonin zumin në i kërkujnë eqë. Babik, shajki që ujo, ka të shaki me shrujt penala? Shakin gjep, jep e qikës të... Citi, telefonin? Shurë telefonin që mas vjetë dhe këtu, majmon. Që kur ka fri gjepi? Kapi telefone, mos më le! Jo, atë naj citi, se më tra nut! Drejtau, ka të nark, drejtau! I thu vetit profesor be puq rapeles. Po s'ka fej kjo, profesor! Do dalësh për jashtë në bord, ta marrësh i qireminde, të ish nga kreja! Bam, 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 bam! Fëtere të këtivit dhe të folin keq për taj të folin! Mirë është më talep. Kujdes që a folin me mu se o 7 vlozën i ka. O 7 milion! Që hatër jo, profesor? Bambi? O kafje! Tito! Alarmi rajshëm. Zote, lash nash. O, që përfi? Këtë, mu i dole. Uf, a bre. Qështë, e bre. Kur përbërni si se organizime, si iniciativa për lenin ka dytë. 53 shkollë ishin, Bambi. Kreti këm një. A ne, mu i dole? Olloj që ka dole. O, më kështë pas fshi gjumë i breze Hermeta. Që me jeta prome me do dokumentar të i këshyrë. A ne, shumë që di, nuk e ka zakon hish me flejt për qepëshe. Kur zbija? Ka përde se unë e ka gjithë përpekt jëm? Jo, Meta Gjakovti, shumë interesant ishën konë. Para me në i këqësha, të i ka vërdis rapina, ta ne i ka kina. Kusa interesant, para me ndo. Hej, shumë do keqë dëshme, liti rapina, të i mi po këta qenë, të dëmë kësi qenë që i kim na normal, kësi të shpis. Qa tu s'ko mujtë mi diru? Pasha zotin ta kachke kinezi qenin, thuti, roha është janë gjithë pulles dhe kateron. Si ti roha, shumë do ke? Tu këshyrë hera nej, herë kënej, unë ola e qita një me do kitra. Ej, sa interesant ishin kitra ta. Para me ndo, tonë kuhën, më ledhëshin lajthia edhe i qërëshin në atë birucin e vetë kuj kanë. Po, që tani dimnit me pasë dhe me hangër. A, besoni, une, adin, unë mënesha me boni paralele, thash, ko gjë si thejle me ndova, thash, une si jëm qasi tipi. Une qatë kom, qatë moment, krejti hotë. Hëtëm,
A pi mërë qëto që unë edhe peta cili, shko posht e ki aty një kope edhe e pin një kope. Dizu, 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 dizu! Adam i reshën. Ko jeni pleshta? Hajde. Ko jeni ju hupt fora juj. Kom kujtuaf se jeni mo burra e mo gra e mbini mropa, po si shkon, sen puna juj si shkon. Ko e kone i gjbone? Në të rush si jem kone, oj gjbone, po ku jem kone, plepën balbon, ka i ruj porqet natyrore jem kone. E dhe të kora një burë, e dhe që farë burë, prej si e kanë vrat, dun koni që asho burë nuk o po në troje tuna. Edhe shëshur se i kom pos do buk të qerpit, edhe i thesh me patate kom mërnuet deri dje. Edhe kom pritë sonë shkri bura, edhe jam rëknyet të posht për në vri. Edhe mos me rajnë hiq kom pos shumë inë mitë një mërë vlazën e mërë mutra. Si ma qoni nëj hapasha, nëj helikoptera, po për ju kisha deku, po. Po shëqir që kësh fëta o dhe jonë. Shëqir bashkë o vlazë. Ti pas kem bjetur të egit nga kina kujtu që i ki i këqabit. Qabit? Kuaj? Kuaj se vesh mos e zonë që atë plesh dhije se kome shkyje, se ku... Të pilin këve shkyje. Pse, qa i bën? Pse, qka kiti me qabin? Mu më takën me full për te. O, takën e, po, do me t'ka dzu diqka, një moshkull si qon një hotel, edhe i mshel syt, halope e mshel diren, po t'kallzoj në ty si sënd, kur zho mike qëllë, mike tok nuk vy punë e ti. Unë ta argumentoj të këndërten. Ti ma argumentoj të këndërten? E qka e kiti qabin? Une e kom tager me sheshu e sheshit me gur me njek, me shkyje. Qështë t'ishtë, da? Vrashtë, dhe bramës. Ikki do se një dhe qështë të muje. Falem dhirë. Maje. Hajde, do është lirë. Qështë të Jon Snow? A, dhe shtë që. Shavore du t'la? Shë që shavore? Apo do si dy burra në sheshtë mejdanit? Apo po e do si pas kanunit? Zgjellë! Vasashtu kësajt? Vasashtu kësajt në ta kalzojnë e ty ju jem ka thëm, apo do si dy burra në mejdan, si dy bajraktar të hotit, apo po do me ta zonë priten rrez një shkomi me të shytue? Me gjerë zguze me prik. Më shelje ty se me ty s'kom pun. E, a muj me do njerë qedra dhe me volë për që këtë punë se shtimi dy prita delkem? Ti motër me ty s'kom pun, kom pun me shqit hamshorë se i ma shtro qikat e reja. Që? Po api gjinit në uanës vetë mora unë tia, po ti vetë më dhe herë dhe, vetë i kishe gjithë edhe hotelin atine, shka me të buon ishte? Tri gjashëm i ki bërgjë! Pëm duke! Kini qelë të panë? Profesorat në zyre këto krejt, a ju majmuna me njëherë në klasë? Hajde. Profesorat në zyre majmunat në klasë. Do me thonë, ju e një kajmaki shkollës, ha? Mira, ka mundë si dokumentacionin në shkollës më apru. Banese një dhumë që e kemi përmosht. Mirësht. Jo bre du të shprejhëm. Banese një dhumë që e kemi përmosht. Pra ndaj dhe tavolinën unë e godas me grësht. Dhumë! Ollë prasë. Mirësht. Adelin, na kemi pas përgatit një par hymni për ty, po... Kështu zakonisht si shkollë nuk mujmë kur gjo... Mi që udejnë fund, të atin, nuk... Gjush jeni jo, a i një mirë, zanë fina a për rritet. Qullë të për jashtë, për të mështë? Mërën edhe dalë jashtë, po ty me kanë të losesh. Kjo i lapit, kjo është i drenicës, kjo i luginës, me sasi. Lugina ta ka që hunën tje? Bisa dhe e ka që me ta japë. Qka japë ti? Si që pëshihet, unë japë gjuhë shqipe, histori komtare dhe më gjerë kështë. Ka kështë i këllëmajt? Po, për jam hëtë. Po, të nga vërbjohet që... O, e? E ti qka jam? Nga zushe se une mas pari e kom kryt difin. Ma nejna jo m'inkuadrum policinë tonë në Kosovës, bile më dash në boni pa usë këgjat gjatë se më patra lije ujit në pleçnit.
Një ditë të kalu e por që lëpshin studenta, këto e erda kryma, bachelorin, masterin, tasht e jap Londën e lapologjis, apo thënë gjegjësisht, shkenca mbi lapin e lapin. Qa, kë këti i mirë me të qo? Ja, po kështu këtë bëllmet jëmë. Ti qka jep? Unë jap roga. Roga, anë ja, po kini puna, gje. Nëjse se, më mirë, a dalju në jashtë se ta shkretoj, se e kom që t'keqe që njëra e qesë lofin të në e menoj. Qa bi qka epti? Ja, unë e marrë. U mëra? U mërë zitrës, a? Papa, kjo ma shumë ka ona kantonit Gjeneva. Që dhe deshte? Ja, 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 po unë e ti këmë në t'i e qëto pare. Ti falë nuk i ke dhonë. Ja, po do më përla me mu e be kofërtemi në mala, shaki. Unë e definitivisht nuk jam ka me një duru njerëzit. A ta blenja si papagalli shka bon hartimet gjusë shqipë. Nesi që ke nuk dhezi, apo shto se të bini ka ba? Qka japë ti? Ekonomi. A rroga ta i keni marë? Mirë, sot muni me shku në shpi, kush është i interesun për punë? Profesorit këtë shkollë, nesë prej orës 10 është testi. O kry zushe? Jo zushe, po drejtëresh, o vet i dyti. E vet i lindre shikuje ta unë, po për humoristike tu koke. O, jo me ambel kështë e doshtë. Ja pa. Edhe ishti njerëzit me kje. Ja, ty t'lumët! Që ndë ljashtë? Pa, ty gëmë e lomë, banane. Kenja. Ha, ditën e mirë. Po vjetë e lapit një herë, kam qi, letë, më dozën buzë. E, va delgë, va delgë. Qëfar kosh i dhejënëse? A, dibe kërë konë që ki qabë i rime. Po, këmë këcibe me kojkat e tuja, be pasha krite haqizbe, be gujtë, be varme i këmë qitë. Ma kalon, ta kalon, e nona, stude amanete. E ma kalon, nona, tibe amanete. Papa, ma kalon, ta kalon, tola, tola, tola. Ma kalon, ta kalon, nona, tibe amanete. Dimër i furë do të marrë si vjetë kështu. Qysh kështu? Po, kështu. Qysh, hajtë spjego, ma qysh kështu. Po, i atartë, i mërdheftë, kejtë brrrr. A, po shkon edhe ti ka dole hapave të këtyne? A, ja, dhe linë thonë drejten, a de qysh i vogël, i ri. Kam posër dëshirë hapave të utë, shkaja, dhe thesha tu, po, tu. Qu, perja, prej që duhet, du bomi krejt me një klasë për 15 minuta, a vizit shushone që të ka shumë punë. O! Jo, nëse kom problem, heq, jo, në dalë, jo, jo, heq, jo, jo, që e meja, jo, jo. Kjo këtu së të paska shno, shë? Falë, është e lirë? Ullë, vesh mos i falë. Shka pe... ledzon? Mos është qasë, o, kok peshkë. Be, me profesorin tonë që shtu, a? Shaku me hekone për ty, shaku më bonë për ty, ti që shtu me makë dhe, a? Se na këshirë rejtë që 4 vjetë kështë e po kry në shkollë, sensë shumë kry. Nuk ju kum rajtë mërë, unë si kum rajtë, unë ata qërë t'i kum rajtë, unë. A disa mirë, kum su, këtë shak kum ditë, kum dhënë. Unë, bile, kum su dhe ma te përse plan programi shaka posë, këtë senët shak kum ditë, këtë ju kum thonë në juve. Masaj, ku ki po ti profesorë mja kërë shpinën studentit? Sarë ju kërë isha shpinën në juve, a keni arrua? Mesëm masi. O, sens nga këni mësu, dhe lejmo se mba ma shumë nërvës edhe ma kanë refuzu vizën, me zës përpres me stjel nëjka. Bambi, shkon zema këtoj. Si vë plej, madam? E...
A nuk do mi qit nej konga? Ku me qit nej kong? Mi qit, s'pedi, mi knu nej kong. Kujt mi knu? Po, pasha zotën, mire, ki kuj do mi knu, ti thuj, kuj ki mi knu, hajt kalzom kuj mi knu. Kur kene i knu ju për pare një konë n'gishtat në gjehen, u dit krejt kush ka qysh tek, qërë t'ashti, moca, kuca, do knu të lefar për logi, ti edhi kush ja jo, që o kryt, që shtu që e maj, që shtu du me t'potoje, që? Mos për qitë për i punën, sa? Ma dhe përsh zotën, nësë ma bështo. Ma përsh zotën, atë ishë përsh të i ti është. Ma se unë jam i Gjakobës. Ti ku ki po institucion për Gjakobër, ha? Kë institucion këtu, ka më kun i pari për Gjakobër. A po shpirtin e zanfine zvogël që u rritë në përqeto dy dur. Shpirti i shokit motrës. Kur nuk ka rrej që shukon, sa lezeq më kun. Ma dhe mësë ma bështo. A për do më talo kjerin? Po, pasha zotën, ta loj kjerën përsh do ditë, edhe guma t'i loj, ma asje me t'o doksi mi pas nutraja. Pasha zotën, po, apë mërë dado, apë do me torë dado me ta këshirë djolin, ta dokoj djolin, ta shkolloj djolin, ta bëj për mërak. Hajtë. Për me dhomë sim ti në këtë shkollë, ti edhe do tjerë, duhet me enis ju mas pari shkollën prej filimit. Studenta? Po. Më se une krejt i kom shkollat, i kom me mastera, me doktoratura, me krejt sanat i kom. Edhe ki pasë më studentat lëvët. Me. Qu bjerë ma një ekspresë? A vedo me t'i bu, me shka qira ma krejtë të hozër, t'i vish mi pi? O, do shta provuva me pasvërt, po nuk bënte e ti një ti nuk i krejt, me të vërë. Ra, ra. Pas kam su me full që i katë unor jëtë. O, ne jam. Qa kele për ti këtu? O, shka për du, qaku. Nga, nga shka për thëmë. Më tjepër është, pa qitë, pa qitë. Ja, ja, hes nuk më hanë mu. Une kur dalë, dalë. Nga, nga se për du më takaltu një rast. A që tu gjeta më kanë su hiqoja? O, nga, fundin, qaku. 94-ën, kur e morë për herë porë në Prishtinë. Me dëshukët mi, ja mu tekën për vjedhëm një fërt kapri. O, dje mo, e vëllën, nejse, polici mu, rak, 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 zahër më ka po matë gotë. Tu merë më ka rehë, katër sa hatë ka rri, kresë një fjolë s'ma kanë zirë, se mu pas kërë e një përsa kërësi. Që shëpë e tëmë? Më lëmë mas mas kësë së shpirtin të amarë, më lëmë! Qashtu? Që në pëdhët? Ku shë ka firë, më që një bajsë milë e në këtu? O, Gjakov, për nuk lijet mu sa firin shpik ke ku shke. Ma Ramon, haki, a ma shafë si gjerën? Po, dhe që pe marë qelësin në Universal. Qa pëthët? Qysh ma shafë pëthët, shafë pëthët, aaa, dine se më qëtë e ti shafë pëthët, shafë pëthët. Në gomë, guma ti po atat verë se në kërë, ku më shku qëk në kërë, ku më i marë. E po qëku e ki, qile me dhëmë, qile me dhëmë. Hajde. Ja mund vetë s'ka. A që tu gjitha mund tua, hajde, hefër ma për. Ale bëva gjemë, shë një të bubë, shë një vanu. Ate lëpë një të komenda. Kajtë, poshtë. Shema ma kamerën mund lullë të bobet. O, qikat e bobet. Qaj një ullë më rënë toka, ju kanë ra pare ti, ma qeni tu i lypa? O, di që për bërë të bëk që për bërë? O, hëngsh, kërit tënë hëngsh. Kur lua rasi, e morë një shimin, dhe u nisti i shqen të breshkat e vogla, e pa, që ato nuk ishin në aty. Dhe gjyshja ti, i tha, o, lua ras, o, lua ras, ato nuk jetojnë mo këtu. Ato jetojnë në fund të detit. Luarasi u mërzit, u shgënyje dhe i la ato të lira. A pëlqej? Po, dhe Gjakovën pëlqej, po, dhe qysh falbe për fmi, dhe qysh... Ashtë pak për fmi. E, tash, na, a kena me mësu keqit varë vjërshe për menë, qa?
Kaj kena vim super marsh. Oh. A qetren a mojten man, a qetren... Qetren me ato me shtrigen... Rosalinda! Me shtrigen e Skocisa? Shtrigen e Spanjes, bra. Po të se mu përzi e Spanjes e Skocisa të... Hadet vazhdojmë me një prall qetër. Hadet, po po për vazhdojmë me një prall qetër se qa që ka mirë me ledzu. E mirë është me ngu haki se ti e ka ngonë, unë jëm ka lepo. Njëjse, njëjse, si me ledzu, si me ngu t'ju felbë një akop. Është vërtet, po ku pe kamer një e ku me ledzu të ashtë parë zotën, si do mos ti, 100 të lashën kryki, jo parlamenti, jo votat, jo qeveria, jo i tha kjo ati kështu, aja këtë i kështu, jo kjo ati kështu, aja kështu, le parë zotën. Ja, që është e sinqerë dhe apajtona plëcesht me ty Gjakove pa ta bleni farë golfi para 8 vjetë. E kur e mora golfin, ishë nga ndoliba të ndëruzit në kepe. Kuj? Të ndëruzit. Edhe, po të kalzoj drejt ato libra, 8 vjetë e ku majtë kjerin, jenë log, jenë terë, jenë terë, jenë log. Kur që është nuk u mdur një tërë vakte me shletu, një faqe me ledu. Edhe për ta tham një gjatë sinë që. Soherë që bimë e flejtë, e shimë i dritën, atim thëmë vetë me vetë, e mërë haki qështë se kapëh një fletë me shletu, me qatë zhegë u mëzën gjumi Gjakovë. Zotën kësha këtë cypi që duhe. Ma. Po tutë na nuk o shumë neltë, e së më gjungë o gjohë, thaj vich komen, e i mes ati parë duguë, se del lakë me uja më bënë nëjësat. Lepër pashë, zotën, ma mirë me s'fol, heqë ma mirë me s'fol. Bepet, bëj, Ramizit marë piteo, ka i bjenë. Në shtabë e borës, por Ramizit 1.000.000% marë ka i bjenë piteo. Qo me kecim, hecë kecim. Edhe i thike, Rapunzel, shoj flokët, Rapunzel, shoj flokët, ajo ja gjuj ke flok, pes neltit. Bala, po është i beshin. E që po, më falë si për ndërprej. Ha, që bash, që aty. Po? Që aty e për botë shpinë e vjetë. Që po është se? Po? Pak ma që të kam i di si ahri, ahria, që të i bike. Po? Tani që të ilqeshëm gjonë dhe dërshës që më ka pak me soja. Soja, i mareshëm të farë soja veç, aty me të farë latin. Hajde, koncentro, se e di. E di se ka kalu o të sroda në për gjëzën ti. Edhe, u kap ka i për flok, si dhe forma tjera eksistenciale të natyrës, të njerëzimit dhe të krijesave të tjera. E kam sharrojnë me komë qështu, që poshë zote, që me kujnë a ardha. Ja kështë e pëllin të përna vjenë se unë t'ybe se po ta si dhinë ka përshdojnë atje dhe shuji hajde mas me jonë i dhe mas teje. E mërë haki, a i kështë është atë bën literatura jo, hinë me i faqe, del me i faqe, del në atë faqe, del në atë librin anaj, del të nej. Që shfarojë, që poshë zotën e apë, në qëtë ka një Golden Eagle? Ja, Gjakov, cënë të bordë dhe kom. Pse për burë thu të bordë, cënë të bordë, e nuk e konë gjyën e bordë, e konë gjyën, diqyë si dukat e konë gjyën. Hote, me së po Gjakovarë? Ha, Gjakov, këtu më pëllqive me këtë funit që dhe me së po Gjakovarë, që Gjakov, veç pak, veç hape gujen, Gjakov, qëka të dënë liuë qëka? Veç hape gujen? Qysh dok nga unë e kështu ty si ma shkoll? A, Janisa, pra foshen zeta Gjakova? A, Janisa? Shka këtë qimër, pëse më përket? Mesëm dil në autostrad, haki! Ha të bëma i foto, ej! Ha të bëma i foto si ata dhe mek keshe e më ka majnë dorat Golden Eagle-in e madhë, ej! Haki! Duke mos e lonë anash edhe arsimin e lartë, haki. Aha. A morë vesh nëjësan? Që është të sinqeta kjo pjesë a funit diçka miki se kapa. Cila pjesë a funit? E faqës të po. Aha. Eu, haki, eu, qërë kokin am ribët të, qërë? Që po është zotën. A, shë a kisha hongë i krem banane, a? Une kisha kapë ka njëna onë, ti ka ona qëtër deku të ishim zatit. Gjakova, hej, Gjakova, je kam asila? Ja mërvesh tash, to me lëzohëm pak. Që. Ama qatë dorë? Se s'ka po të vim dora? Ama se më ka do me ta këshirë fatin e jetës. Gjakov, ngam, që je interesun me bona i ma abethojrit e bojna, që jo, le mos ti ma fell, le. Shakimër, se përbosh ka tonarme me pas po bibi këtë në senave, që ma gori njëherë. Ngam të vez një shka, a kalzojmë në isan për jetën tonë, për shemull, kur e ki bo mut, njëherë njëtë tonë. Qështë e sinqirë të Gjakov, me nej që e kumë po mut kër i martu. Ti kur e ke bo, qështë e? Une, kur s'mu ka ja prasti me thonë sa i bukur je. Që. Gjakov, a pelojmë këtë farë ma abete i pëmshelëm, mës të flisëm krejt, a? Po për një marrë e i bukur shë e ka fola, për t'je marrë, a? Le këto zene, Gjakov, se i ki do vjetë mësë bëha gjami. Gjakov,
ku i ku marru qikat kjerë? Që ka të nërë, pëse me keni fobibi këtë në sëllave? Ku met mërë vla dashnia në dërë njërzore para luftës u dushim, u përqafshim, u përmaloshim? Që por sotëm do këtë mi ka cilë me Ivan qdo. Aki! O më shiti, pre se doshta me janë gjitë. My friend, I am sorry for my friend. Sorry, sorry. Të husë drollet e nërës jo. Shqiptare, ja? A në qka që më shqiptare, t'ja me qëllim e theba? O, më falë e sot një, po më shiti jo vla, që me botash? Ta me disë që kisë më shqipa, ka më shonë. Ha t'i vla, shohem edhe një herë. O, qka e qiti kini puna o vla? Dullë mërë me këshirë ora, me blenë e ora. A ka mundësi që ta të zirë në me apri po? Asë mos ju shkon menje me iksi o prejke dy unë të i blokot dera met në këto. Qysha, hajnë për dogë në dy janë? Po. Një, banë mi përbu. A banë mu qatë tjetëri të aprove? Po banë. Nalë. Qërë? Qërë që që ku? Qërë që parë ora, qërë. Qërë. Qërë parë zotën, a? Djali mirë, sa parë dyjat komplet një marë? Dyjat bashken 74.380 euro. Se, nashta i nga keq kuptu pak, nuk jem ka të desa ki një bledu gojen. Ore. A kështu me pare qekis, a euro? Jo, me euro, me euro. Shik, është ka ardhen. Qabi? Po ku jeni me o qirë, po ju alë në zadru këteve me pëtëri me pakujt atë ja. Po zgudzoni dorën në gjemë e shti atë. Tritro, më shtjallë javë ka di që si ora në didur më javluhe. Hadi pe i muje e kanë atë ne. Edhe shte kina përshku me ome një drejk, dik nusa kina përshkije. Jo më zë shtrajt, ma qapi shtrajt. Shoqnia është e shtrajt, ora t'jon lëks. Qëre, ne e kemë aeroplanin tonë atë ne. Shkojmë pik dujt. Në Prishtin, në gjatë këthejmë i Kagilani atene, në Tërnovc, në Tiran, i mledhëm i këtë klientat, i bim të këndena, i sistemuomi, edhe ju vëshesmi orat ma të shtrejta që herë këtu pari. Që përsh, zotën. Mirë, djali mirë, apë nga paketën që do 4 copa që pëthat? Ka ti për të cilë. Edhe njët njëjtë që shtët, që pëthat? Ditën e mirë. Hajde shkëm e hojme ka një. Po bëshkani pa e pagu vazët. Se për sot po në bëgjë vazët, që në për paguj? 12.000 euro. Ai gara gara po ai ajde ju shkoj në shtëpi ka dy knuza atë ajde ai ju thëjë apo jam që era porti ka me dole në vlefsh po kena po numër e djal kurse na nol po ti be jo po nuk po të shkretje mit jem të vjer ai po kala pesa beti na kvalifiku o katonar nuk është mirë më kvalifiku o katonar i qafe kuqe ku nuk kvalifikosh o mirë ne nga kvalifiku dhe me bërloke kina po këtë punë ju apeloj kontakt keni jashtë me ik për këti vendit me shku për këti vendit fsha hajnat fsha idiotat pisat e flisht pa ati shërë kësha po juve ma të këtur që kur të nga keni me që të dur bjati vorët për ju kësha ik vorët ju kësha qua va po edhe për vorëve qaj Kile e talini, bre hejna, bre hajduta, bre pisa bre, se 50 vjetë e kina mojtë Gjakovart, kërkush qika është një sanë s'ka mujtë me nga qinë pa, lullë e trejnë isë dërinë më qumë përk bre, bre zot ju vrapt, fshak ato nartë që i kanë ftyret, ka dënurë ma të plejtë se kujtë, ju rëzotër plani me 52 tërë, në shpi ju rëzot, edhe në vërrim të ju kush vjen, edhe he rëzot një arplan qeter, dekshin edhe ata kaj që ka vinë vërrim, bre ju pështyfsha, Pirtat e ju pështyfësha, u bot ju me më kalzu mu, shka është raporti, e shka është raporti, bre, ondrat e frikshme ju pështyre ofshin, popshit, ondrat, përnat fmi të vëshen me teshat, dugatave, bre, thot, ljongi nërgu ju thot, katonar, që e kojnë kond të vëshelin kap në pisht lopes, mi ka përcy loqin, kap, e tash për më kalzojnë ata mu, shka është raporti, shka, Zëtë shtu si në tisha? Që poshë zëtën? Që si në tisha a kaseta? Që poshë zëtën? Që muzikë lajë pas nga në marë hejnat? Hejna! Këtë bërë, këtë bërë, këtë bërë, këtë bërë, se ju nuk e meritoni asë muzikë, asë këshish nuk e meritoni. Hajtë masi pas këtë marë pje. A pa ma këtëni, za makin, hajtë poshë zëtën, hajtë.
Pe, a do rime në 28 në tore. Shëtë jo, më rime pi. A po do me të ndreq porëm dhe gjakardën. Qërë me kërë, qërës më djemë, përme në ki. O, qërës të hupet kërë kërë e piti tre gëta. Kërës me hupet. Nuk të kom pëjmë mo, si të du me t'i po. Muzika kalde. O, pun le dreqet. Po nëll po nëll po t'mloj me pare. O, gjos po m'fim pare t'për si e njeri, syt mo mës t'i pofsha. Do me tojnë pa në mërët mës me përësitën. Qap më s'fëll palidhje, se da femen më rehu për në mirën. Kusho ma i bukri, bot, kusho ma i bukri, bot. Për në mirë. Po? Ditën e mirë, pofsh. Alonso, haj, shko, flejnë gjumë edhe pusho, haj. Kërkoj kohat të ecë prapa. Ku jam e të? Në ferë types, po kod jam ditësë dhe të kretë interes për janë. Në që të unë e ki normën interesit ma të ullëtën, pra. Në të skipore, juve me rukë të arsimit asë qëtë si hojtë. Fësha kapitalizmin, fësha katonarkën, fësha jetën, fësha shkollën, fësha kajtë, do botë ju atyre, pëtë fajnë atyre.